Para gazetarve donde të dilte nga zyrat e Partisë Demokratike, por antarit të PD-s Bart Kadidit janë mbyllën derën. Këtë deklarat të parë, në këtë udhtim që kam nisur, dëshiroja ta bëja në mjediset e Partisë Demokratike, kam kërkuar mirëkuptimin e zyrës shtypit për të koordinuar nga aspekti administrativ në cilësinë antarit kryesisë, minimalisht, hapsirat apo mjediset ku mund të komunikohet, sepse nuk dua të hy në partinë time vjedhurazi as me të shtyra. Pas statusit në Facebook duke rikonfirmuar dhe kandidaturën e tij për kryetar të PD-s, Kadidi ka kërkuar edhe një herë sot dorëheqjen e Lulzim Bashës, duke bërë këtë të fundit përgjegjës për humbjen e zgjedhjeve. Jam këtu për të rikonfirmuar edhe një herë vendimin tim për të kandiduar për kryetar të Partisë Demokratike. Jam këtu për të kërkuar edhe një herë Lulzim Bashës dorëheqjen. Projekti i ekipit ti u provua i paaft për të prodhuar fitore për demokratët. Si i till ka shteruar dhe nuk jep më opsion për të ardhmen. A i tha pashtu se protesta para selis për largimin e Bashës nuk i shërben interesit të demokratëve. Barikada para portës, nga ku Lulzim Basha u betua se nuk dorëzohet, është e tepërt. Kërkoj mirëkuptimin e të gjithë antarëve të Partisë Demokratike, që janë të stresuar nga lodhja, të hutuar nga pritshmëritë pa realizuara, të trishtuar nga humbja. Ish-kryetari i PD-s në Kukës Ibsen Elezi, i cili tashmë prej ditësh po proteston para selisë blu, tha se ata do të mbledhin disa firma për të kërkuar shkarkimin e Bashës. Ka të futur ngarë, nëse zoti Basha na mund përsëriti dhe antarët e Partisë Demokratike mendojnë se duhet 30, i pari do të ngrihet, do ta ndjekë edhe unë mbrapa, nuk kam çfarë bëj. Unë se kam mendik në Partia Demokratike, as kam mik, as nuk e kam mendik. Shumë na kanë kërku që të vim në për rrethet, shkojmë dhe të ndjekim procedurën e marrjes firmave. Janë të pamundur dhe të trisnuar nga sistemi që ka ndërtuar drama, apo edhe nga sistemi që është të ndërtuar kryemrena Partisë Demokratike, copy-paste. Firma ju duhen për të mbledhur firmat ne do t'i mbledhim spari në mënyrë demonstrative për tregu që ka një revolt kryemrena demokratëve dhe urdhro ku e keni revoltën, se këto thonë nuk ka. Se kjo është arsyeja pse do t'i mbledhim këto firma. Dhe e dyta është për t'u ngjatë shpresën këtyre njerëzve. Situata brenda Partisë Demokratike nuk është shumë e qetë pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, që pasohet nga disa humbje të tjera të kësaj force politike në drejtimin e Lulzim Bashës. Për këtë arsye, një pjesë e tyre kanë kërkuar dorëheqjen e Bashës, që e bëjnë përgjegjës kryesor për humbjen.